Kohët e fundit të gjithë po flasin për armën e cila do ndryshojë përgjithmonë historinë e luftrave. Bëhet fjalë për raketën hipersonike. Bota është tashmë e njohur me raketat subsonike, të cilat fluturojnë më ngadalë se shpejtësia e zërit, dhe armët supersonike që fluturojnë dy herë më shpejt se shpejtësia e zërit. Risia e fundit janë armët hipersonike. Ato fluturojnë 5 deri në 25 herë më shumë se shpejtësia e zërit ose 2 deri në 8 kilometër për sekond. Shpejtësia me të cilën udhtojnë i lejon ato që t'i kthejnë molekulat e atmosferës në plazëm. Kjo e bën të vështirë komunikimin me to. Arma quhet nga rusët zirkon dhe përdoret për shkatrimin e objektivave toksore ose detare. Zirkon përbëhet nga eksploziv konvencional dhe arma më e frikshme hipersonike është raketa Iskander, e cila është në gjendje të mbajë edhe bomba bërthamore. Shpejtësia e madhe me të cilën ato udhtojnë e bën të vështirë komandimin e tyre nga toka. Kjo rrit edhe pasaktësinë e tyre. Shpejtësia e bën të vështirë kapjen e tyre nga mjetet e mbrojtjes kundër raketave për t'u goditur më pas përpara shpërthimit. Një tjetër mjet i përdorur në luftën detare janë edhe siluret hipersonike. Megjithatë, rrezikshmëria e tyre ulet nëpërmjet teknologjisë stealth që i fshehet mjetet detare nga identifikimi i nxehtësisë apo sonarëve.